Bajram i vogël nuk folët për atë modit. Do të me këshirë për qika një herë, tana? Ka një herë, po po e ke me folë. Edhe bajramin e vogël para bajramin. Ja, ja, kusë pas në një. Shëqër që dule edhe që këj djallë pak me pushu në atonë edhe, po tani lahë me ta thamë në ty një dishka, po martë ke zarpi djallit me të folën e me të kalëzë. Po alloj shëqër se o pëtë ngloti të punaj baba, kusë për e ka në shpijat një me kushkojë në baba. Baba dule ka ora qanina. Edhe bashkë të më thonën, që di një mësetja kesh njës, kesh e për ty, e? Me këqyra, me vita, edhe ty t'ka ardhë koha, besa besa dhe djallit, po pa kry me ty njëherë, s'po kem qërë hatina për para me zonën. Pa në non hajliku, po, a kalëzaj baba na i sena, që tha? Tesh s'më tha, veç, tha një shoq, më tha një mësit një, kesh njësën për ku, ty bëne nuk kalëzaj as vetë, nuk po ditë, kemi malësi, me një malësi, se ku, thash dil me rovesh, a këqër, ku shonshta, te konshta, shka koha, qëfar veni, qëfar në gjinë, bashtu në bëhët edhe bashkë me një herë, hop, klop. Pa në në saj, po, pa e dëm vitë, shash ma i mira, i shala bëhët. I shala, vëlla, bashkë për që të hakë, thash, hajtë një që tonë rëni, pak. Po mos i dule, shkoj, shëqër që i dule djallin aton, edhe babaj të shënështu, që aton të është të kalëzër që i shënështu nga. Djalli martu? Pasoni, nuk po vim pasonia, po djalli duhet me konë që që duhet. Djalli martu, më në pëqonë, për ja japë që i kënë e asë vëtë. A jenë mena, je tre në ua. Nuk di, kur ma ngoshtë, nuk jem konë. Nuk di që ishë, që me thonë fjallës temë, të ashtë me thonë, i kom thonë po njëherë, të ashtë me rapishmanë fjallës temë. Këshyra bële mirë që ma përndaj baba punën, se aji fërt i për e lavë kësi punë është. Aje, të ke baba si e zuti një punë me këmi, për që sa mi një kemë që a paska njës, ka të me qëllë, që paska në zonë mirë. Kejtë këshin zonë, dorën e ma orë dhe, ora s'ka orë,